Ikone festivaleve në vitet 90 feston sot 69 vjetorin e lindjes për cilën këngëtare shqiptare bëhet fjalë. Njihet si kaçurelësia më e bukur e festivaleve të asaj kohe, por edhe ndër të paktat këngëtare që solli një stil të ri me veshjen e saj. Edhe bëhet fjala për Ema Qazimin, e cila sot feston ditëlindjen e saj të 69. Edhe sot Ema ruan të njëjtën freski, saqë duket sikur koha për të ka mbetur në vend. Pas 20 vitesh, Ema Qazimi u ngjit në skenën e festivalit të radio-televizionit shqiptar, të cilat ajo i ka dhuruar shpirtin e saj për 10 vite si pjesëmarrëse, por edhe si fituese çmimit të parë. Ema Qazimi është rritur në jetë more, jetonte nëna pa mundur t'i jepte dhe të merrte dashuri. Deri në klasën e 5 jetoi në shtëpinë e fëmijës sepse një urdhër i dal nga qeveria saj kohë vendosi që aty duhet të strehoheshin vetëm fëmijët që u mungonin të dy prindrit, por i ati emës e kishte të pamundur të plotësonte detyrimet e saj tufe fëmijësh edhe pse nuk i mungonte kujdesi dhe dëmshuria. Një pjesë të fëmijërisë, 4 vjet, i kam kaluar në shtëpinë e fëmijëve 8 nëntori sot Zybera Lulli, kam bërë 4 vjetët e shkollës fillore aty, duke qenë se familja ime kishte probleme sociale dhe ekonomike. Në jetimore un kam qenë bashkë me 3 motrat e mia, kam një nostalgji për atë kohë, për atë jetë. Ndjej emocione kur e kujtoj, kaq emocione saqë nuk i kam ndier as në skenë. Është shprehur vet artistja. Në vitin 1972 kreu shkollën e mesme artistike Jordan Misja në Tiranë në Degën, teori muzike, me një karrierë të pasur muzikore mbi 40 vjet në skenë. Filloi të këndoi që në moshë të re në fund vitet 60 dhe eksaktësisht në vitin 1968 në skenën e Estradës së Shtetit dhe më pas duke u ngjitur në skenën e madhe të aktivitetit më të rëndësishëm kulturor të vitit në atë kohë, Festivali Kombëtar i Këngës së Lehtë Shqiptare në radio, më vonë në radio televizion. Ema Qazimi në atë kohë ishte një vajzë 14 vjeçare, kur kompozitori mirënjohur Avni Mula do t'i besonte asaj këngën e ti letër nënës, që nga ajo kohë artistja vogël e mosh, por e madhe në zë, në shpirt dhe në talent, do t'u dhëtonte pa u ndalur për 40 vjet me radhë, në udhën e bukur dhe të gjatë të këngës duke u nderuar në vitin 2010 me titullin Mjeshtre Madhe e Punës.